përgjigje. E qartë, Paul, mendimin rreth kësaj, që po diskutohet, jo me një lugë, jo me dy lugë, çka... Ka me dy lugë hajnë kohëve të fundit. Krejt fajt me Alin Ardita. Moj është e drejtë e jam ja zoj, është e drejtë e jam me dy lugë. Ziza zi bashkë. Ta dëgjojmë, ta dëgjojmë. Ardit. Mazveshje pas këte. Te mizën mazveshje. Më vjen mirë. Pauli, unë jam single, unë jam single, unë jam shkon në zonë. Unë jam single. Shqyqër ka shqyqër qasi. Ka do të femër me tabu kështu e kështu. Kosovë me partnerin pon me një afreshin që shtu, në sy me je. Provokimi është gjithmonë, po ti s'dush me letë. E nderuar është pak, ej. Veç pak, jetaj. Veç pak është gej. Varet si si e rrit, si si e eduku. Edhe ke Mashkull është ai. Jo, nëse arrin. S'po thon kur gja. Vetën, jo, jo, e tu, Veç veç ti, gej. veç Po pak. do me thonë gej Në nëse krye s'ke qendër. ndjenja për një femër. Nga, a se më falë me leje. Këtu ku po jetojna, shumë ma zor e kimi ja gjithë kerret një parking, se me bo një femën. Ashtu pra. Shumë është e thjeshtë. Ndërkohë,